Një aspirant shpëtimi po jepet ekonomisë së Europës Jugore nga turistët amerikanë, të cilët dynden masivisht për të shijuar diellin dhe detin duke ndryshuar korrelacionet të fuqisë ekonomike në kontinentin e vjetër. Hiperturizmi është një mundësi, por edhe një kërcënim që kërkon një qasje gjithëpërfshirëse dhe të shumashme, thonë analistët. Në baret, hotelet dhe restorantet në rrugët me kaldrëm të Lisbonës, biznesi është aq i mirë sa kryebashkiaku uli kohët e fundit taksën e të ardhurave lokale për banorët. Me një rritje ekonomike prej 8.2% vitin e kaluar dhe një rritje prej 20% të ardhurave nga taksat krahasuar me periudhën para pandemisë, autoritetet komunale bën falas transportin publik edhe për të rinë dhe të moshuarit. Ndërtesat shekullore po restaurohen. Një aeroport i ri, dy herë më i madh se ai ekzistues, është në ndërtim, si dhe një lidhje 3 orësh e kurudhore me shpejtësi të lartë me Madridin. Shembulli i Lisbonës përsëritet në të gjithë Europën Jugore, e cila fal kryesisht vizitorëve amerikan, po përjeton një bum të paprecedent turistik në vende që ishin simbole të stagnimit ekonomik, duke krijuar qindra mijëra vende pune dhe mbushur arkat e qeverive. Historia e suksesit të Mesdheut po rishkruan historinë e fundit ekonomike të Europës. Në vitet 2010, Gjermania dhe ekonomitë e tjera me industri të rënda prodhuese ndihmuan kontinentin e vjetër të dilte nga kriza e borxhit fal eksporteve të forta të automjeteve dhe mallrave, sidomos në Kinë. Sot Italia, Spanja, Greqia dhe Portugalia kontribuojnë në rritjen vjetore të bllokut, ndërsa ekonomia e Gjermanisë është në situatë të vështirë. Spanja është ekonomia kryesore me rritjen më të shpejtë të Europës, pothuajse 3/4 të rritjes së fundit të vendit dhe 1/4 vende të reja pune janë të lidhura me turizmin, ndërsa në Greqi, e cila po fiton terren pas pandemisë, 44% të gjitha vendeve të punës janë të lidhura me turizmin. Trendi është pjesë e një rishpërndarje globale pas bllokimeve të COVID-19. Shpenzimet globale të udhëtimit u rritën 7 herë më shpejt se ekonomia globale gjatë 2 viteve të fundit, një model që pritet të vazhdojë gjatë dekadës së ardhshme. Europa, veçanërisht jugu, ka përfituar më shumë se rajonet e tjera, edhe pse strehon vetëm 5% të popullsisë së botës. Bashkimi Evropian mori rreth 1/3 të gjithë dollarëve të turizmit ndërkombëtar vitin e kaluar, më shumë se gjysmë trilion dollar, krahasuar me rreth 150 milion dollar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku turizmi ka qenë ngadalshëm në rimëkëmbje. E ndërsa turizmi rrit të ardhurat, shenjat e pakënaqësisë po shfaqen në të gjithë rajonin. Mira vendas po protestojnë kundër turizmit masiv dhe mbipopullimit. Një ankesë e shpeshtë është se përfituesit më të mëdhenj janë kompanitë amerikane, nga Airbnb dhe Uber. Disa ekonomistë shqetësojnë gjithashtu se një rritje e turizmit mund të përkeqësojë sfidat ekzistuese ekonomike, ashtu si zbulimi i naftës, fokusi i ri i Europës Jugore në turizëm mund të pengojë aktivitetet me vlerë më të lartë duke bashkuar kapitalin dhe punëtorët, një fenomen që disa analistë kanë quajtur sëmundje plazhi.